Shikues të nderuar, mirëmbrama dhe mirë se erdhët në emisionin më të ri sportiv, në emisionin Kush ta nguli. Me top. Për të, për të diskutuar rreth ngjarjeve të fundit të kampionatit botëror, sonte të ftuar kam analistët e mia më profesionale. E ftojmë në skenë ish futbollisten e cila ka luajtur në 18 sezone në klubin futbollistik Samadraxha. Kurse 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 kohës së fundit ka qenë trajner edhe në klubin futboll, futbollistik Milani. E ftojmë në skenë Sofien me duartrokitje të mëdha. Hajde. Mirëmbrama, mirë se erdhët. Mirë se gjetëm, a jeni mirë? Zëni pozicionin e juj. Faleminderit shumë. Cili pozicion jam? Cili dush. Qa që tja. Mirë shumë. Atëherë pa humbur kohë për të diskutuar rreth kampionatit botëror, ftojmë në skenë aktoren tonë të madhen, të voglën, trashën, shnoshën, Teuta Sadiku. E ftojmë me duartrokitje. Hajde, Teuta. Mirëmbrama, mirë se erdhët, hajde urdhani. Faleminderit, faleminderit, mirëmbrama krejt, Mirëmbrama, mirë se erdhët. Mirëmbrama, krejt, mos më tesh. Që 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 ja i mirë, veç mos levrit shumë se po më dridh. Jo, më tani, që? Sa që është? Në këto momente Kë kërë me se ftëmo, Ja, vënë ja, vesh me neve analistën, po. po. ha? Po, Jo se po. emisioni do këtë interesant pa analistën tjetër. Ftoj analistën tjetër ton, referuesen me renome ndërkombëtare Bete Qorri. Ajo vjen? Betja, Betja u mësu gjithmonë me shku me filikoq, sonte vjen me çikën e vet me Vilbonën. E ftojmë në skenë. Hajde Beti. Mirëmbrama, mirë se. Mirëmbrama, si jeni? Hajde mirë se vjen. Mirëmbrama, si jeni? Mirëmbrama. Hajde urdhëni. Mirë, tani nxani pozicionet e juja. Se pas kom di që në i mori kaka famën, se veç përzohet. Emisioni jon nuk është interesant, edhe kampionati jon nuk ka interesant pa ju shërbyer me pije moloko, pije energjike me shije limonate. Ju po fëmijë shërbenu vetë. Faleminderit. Qashtu, a Faleminderit. di me qel? Shumë e shej sjell. Qashtu. Ta, ta qeli. Qashtu. 15 vjet ku punu në Zvicër veç me qelë që si. A mund me vazhdu? Sofia, vazhdo me juve. Kur dusha, po bojmë A slek. mund të na tregoni si ka nisur ky kampionat botëror? Ka nisur stadion në fushë gjelbërt, normal. Jo, jo, po ç'kuptoj. Po dunoj si ka nisur për dallim ky kampionat vjet. Ah, po, ky Diçka kampionat elaboron në pika të Po, shkurta. do të elaboroj jem pika të shkurta bën të gata. Cila? Ky kampionat është shumë shumë interesant për arsye se e krenaria më e madhe gjithë shqiptarëve kudo që janë është Era Istrefi, e cila ja ka dhënë një bum. Bravo i duartrokitje, qashtu. E veçanti e këtij kampionati e për arsye se që jemi mësuar nga Brazili, Gjermania, Anglia, Franca dhe ekipet e mëdha, janë duke na befasuar jo për të mirë, domethënë për të keq për arsye se janë të ardhur Australia, Marok e këto tjera të ekipe pa karakter, Po, po janë duke po, i po. luajtur ekipet më të mëdha ku deri tash na kanë befasuar shumë me lojën e tyre, me një lojë të pjektë, me një lojë zhvilluar dhe besoj që nëse vazhdojnë kështu, ka më na befasuar na ekip pa emër ka me çu kupën Po përpjetë. nuk i dihet, ato nuk i dihet. Por se dihet. Mirë, Bete Qorri. Për nëni, kësaj de. Si Ti ngjite si- syzat? Urdhon? Qëri më re ti vete. Ti si referë ndërkombëtare, si pe shihni referimin në këtë kampionat botëror? A mund të na Vallai, tregoni pak? Po, jam të po në televizor, kryesisht se s'po dalë, ti kështu me po ti po në televizor pe shoh, referimi tash është tash është kallaj, në kënd tem kur referua ko katastrofë, se përpara ko ko ma zër, nëse po më edhe për masë ko ma zër, ama përpara ko Po, shumë ma po, zër, sepse kur kena referu na, u dash me ko shumë cilësore, tash a dol ky farvari, kallaj. Ky vari po pa çeke mallën në një kunatës teme. Se? A ti që që është ky vari, sa interesant. A di, për shumë sa e kunata jam gjithmonë në kalzeke, a të mangul fjera, a të mangul, a di? Qa ky Ju lutëm, ju lutëm, a ka... Fal, ej! Hej! Çka po më zgërdhihi? Pas marketingit kthehemi pak me studio me analistët tona. Teuta, ju si një aktore e madhe, Po. një aktore shumë e dashur për publikun, cilin ekip e simpatizon? Si ka Prishtinën. Po? Po i qurë, si ka Prishtina është ekipi basketbollit. Po s'ka lidhje se kjo nuk i tha me kënije, po kënë simpatizon, kjo si gal Prishtinën. Kjo më të thonë edhe gal kështu. A, Ai zot, loja që- çfarë Kujna më repi thuti Ko qu? ko te u, Jo, ti jam lutem, ja ti je- për nervat e tua qu. Po më Kujna më repi si thuti pak. qu? Ti, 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 qur, Ej. qur, qur. Jena, Me bo me të jena shtin live, dorë. ju lutem, jena Rreti live. mos u përzi. Rreti mos u përzi. Me bo me të shtin dorë, rrafshë baravat, krejt patosin çto Oh, Ja, ja, kështu, ju lutem, ju lutem, mos e ndroni emisionin. Bet, bet, lëmja ti, jo mund kalë shumë nervat. Dhe pa po, thonë, zotit. që ti ku me di çka kisha bo. Jo, E se si boj lëmja- hiç, ku në më i pithuti ashtu, Ty. oj te u. Shko së ndërua A di për më emisioni jonë vetëm qi- po shndrohet. Shfry, oj te u, shfry, Po, ku te vetëm. ku? Unë, more. Oj te ut. Ja, për ta zgati dorën për nervat e tua. Për ta zgati. Tani. Kujna me pithu ti? Ju lutem. A? Kujna më pithu ti? Ani portit jo flok ti nuk jo ani okni. Kujna nuk ti flok? Oj, Unë Teo. me tre shampona i lojti po Ko, mi ko, me nuk a? tre, Edhe kushtojnë shtrajt ata tre Po pra, ti më më Lëmja ka ti. Po qa Ju ki me lutem. tre shampona atë? Po Që të tri ki me i loj dhe i kom atë mira se Regjia? duat. Teut, mos se po më vje keq mu që unë kam, se po më Shu! doke si me këshyr pej tre Shu! katet e pësh. Lere shumë se Çka? O o, Teut, Ju lutem, qësi, ju lutem, O sorry. Teut, Më sa he të Ju utë, lutem. më sa he, më sa he të vjete. Jo, jo, Më sa he. që? ama Po më sa hu, Qëre? më sa he të utë, Real! s'ka. Sofi, mos Sofi, mos u përzi se mos po. Teut. më rre, ka do çka? lutna, Nal. lutna, Ko po ti gëj, Teut, si ti gëj, se ty që ju ti nga po të. Jena drejt, jena drejt. Çka, Më sa he, çka, më sa he. Hajde veç a guxë me ma prek hunën? Ko. Ka Te, fe? te Guxë me ma prek. Teut. Po le, na Hunen, mos mësh mja prek, ja lëmja ti për nervat e tua. Për Ja, të hunon, që të hunën, që të që të hunë keqe, a? Që, tek, që. Bete, Ah, oj ja. bete, më fal motra, më bëma kja ka pas dore palo që shmute me dëru. Ju lutem, ju lutem. Oj bete, lëmja ti për vete, lëmja ti. A guxë, a guxën veç edhe një herë me ma prek hunën? Prej cilit kant, po kishe Inshallah, inshallah nuk keq astuze mos me guzu mja prek. Kush më re? Mos e nxit, ju lutem, mos e nxit, mos e nxitni. Si ka unë që shtu ta prek? Oj, Ah. bet, oj bet, a di qa thënë për kështu? Qa thënë? Kur qika s'ka më të martue. Lëmja ti për vete. Lëmja ti për vete. Oj, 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 që, oj, që hypa, Me papuqe, ja vlla me o, papuqe. o, pasha, një, zë, o, Vaj krejt. Te Çka? u, që hik nas me presh mua tyja. Ju lutem. Ha, Çka? Çka ju lutem, çka? Çka fik, çka fik? Kujna more ti Për jashta, kartonat Kuna kuq? pisu për jashta. Kujna more ti pisu për jashta? Kuna pisu për Po jashta. menon ti ti. si e, beti? Çka ke kartoni kuq? Kusha, çka ke kartoni kuq? A je more ti normal? Çka? Ka për gjuja more? Ka gjuja. Ka Çka për për kastravi? Ez për kastravi. Ez më Ti pisu pina diçka kofe. për jashta. Po more, çfarë mi Eh, si? Ez po shkojna me pi Ez kafe. më pina kofe që të për të rruge. Po, shumë Pa mirë lebe e i zhëtina. Shumë u dëkshe A bukur. po, Au, edhe ti, fenomenal. a di sa bukur po Po tre. e di, e di. Ez more. Se ke- Hajde se kesh turzu, Po s'ka të e lidhje. këshyra ata të, Po, si hajde. pudo, Pija, hajde po, pija, zë. pija. Pija dha soj. Çka menon ti Sofi? Mirja bone, për shka ha mami po më thirr si fakt si fakt. Amaterësh po shqit gjatë. Çka? Zion. Çka fe, çka? Zion. Ti prej fillimit e ke nxit konfliktin. Çu del jashtë edhe ti. Unë Hajde. du me shku me kqyr varin. Jo, se shpirtin e zi e kishe ti. Hajde, Hajde, del, shpirtin hajde, e zi te hajde. vari, po du me shku, s'po më intereson. Hes me shku te vari me kqyra ke fauna s'është. Hes me shku te vari. Hec. Pat. Hajde të kallzoj. E, kallzoj. Rretu ti. E çojm. A thu më farë pyetje më ka ra mu? O, zot të zot farë njerës. Oj, qura, po çka më met atë? Qa me Po të që ti me që pas- del? Pazi, po çu me të hëndre drejt që çu, çu, ani ba ka eshte, çu, se po të mës, se po të mës edhe ty, çu, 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 ani, demek me di, ke, me, ke.